Nu, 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 nu
Arașa baş. Të lutem, dhe një shkonjera, të lutem. Nuk të vi sot që ka i gjendje në të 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 të
Ia tine! Ia tine de mine, ia! Ia cu noi! Mă să vin și te! Mă să vin, fai, fai, fai! Mariana, cam zi, mă să vin! Acheri pe pita! Vini! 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 Doi, te vei mi-a dat eu în zi. Da, hei, ce scamă? Da, puță, tu! Te dăm în lei puță la tu! Lei puță la tu! Nici! Nu te des! Nu te des! Pe soi? Pe soi? Nici să te la puță! Nu te la puță, nu ai în baia, tu mă să-i vin de bis! Tu te la cămă în media? Te-am în... Genii, tu ești unde sigur? Cu? Cu? Tu ești unde sigur? Zico, până la rând, mai rând! Dar nu te-a rând! Ce-o se dă bani! Am ziat dorën, Mariana, t'kam zemë! Am ziat unë dorën! Dijo, zoti, unë të peshoj tu dhe t'kaloj ande nga e që te? Nga t'kaloj me një këmpë atë! Me këmë në djaq? Me këtë këmë! Po, po, do një ti mburoja se peshë... Zdjela baje, baje burën! Ta ma me vete? Zdjela baje ati! Po, dorë shkën, ka tesh zemë Ha? Mă piciu! Mă ce vreau să știi? Po! Ai un candidat de protocolul ăsta oficial? Ha? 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 Brava! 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 Tu ești te puțin de vedeți! Mai te puțin! Mă bai puțin! Care se bucurează tine? Cum se bucurează? Ha? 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 Ha! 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 Ma ishoku ju e një pit kolaj me karambe. Pa, pa, jam, pe një kes. Lëbis në atë të të të. Unë të të. Këta, këta, unë? Këta, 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 Nu, Usa al tigri! Usa al tigri! Forza! Ce?
forca aqui. O Sarandini, força! Não vem se falar assim com o negócio. Vamos. O Sarandini foi! Aqui! Aqui é o Gen! Tregoi com o Gen por nós! Bă! Actore! Ce-a ghe bă? Actore! Ce-a bun actor? Unde? Actore umori! Sau mă ghe bă? Am bărg o tăla cu tion! Mă șup se sot un! Mă jo! Hă? Uaaah! Oh my god! Uaaah! Uaaah! O caș! O caș! O idiot! O idiot! Ishe fortis ty studrinës qërpiku. Ti ishë për tja, bërë për tja. Unë, unë, po them, ku të ishë shkoj, bej pal brek t'i vesh. Unë jam kot, unë pranaj ta ndjenve gjithë, se mua më kaloj deri këtu, pasaj e fshiva me fund urinën. U fshi këshu, e kur hapa këmët u fshi. A se qava kokën fare, qa dojtë t'ishte. A koma s'ishte, po porda kam bërë më falë për shprejen. Hajde më, hajde. Kino kontrol? Po. Hajde ikim të komandantit. Ata ta në këmbë rrugët e i vesh. Më lalë, më lalë.